Po ju shkruajnë për fjallën e jetës që ishte nga filimi, që e dëgjuam dhe e pam me sy tanë, që e soditëm dhe e prekëm me duar tona. Jeta u shfaq dhe ne e pam. Prandaj dëshmojmë dhe ju shpallim jetën e amshuar, që ishte me atin dhe na u shfaq neve. Po ju shpallim atë që pam dhe dëgjuam, që edhe ju të keni bashkësi me ne, sepse bashkësia jonë është me atin dhe me birin e ti, Jezu Krishtin. Këto gjëra po i shkruajmë që gëzimi ynë të jetë i plot. Ky është lajmi që dëgjuam prej ti dhe po ju anjoftojmë juve. Perëndia është dritë dhe në të nuk ka kurfare errësire. Po të themi se kemi bashkësi me Perëndin, por jetojmë në errësirë, gënjejmë dhe nuk veprojmë si pas e vërtetës. Por po të jetojmë në dritë, si kurse ai është në dritë, kemi bashkësi me njëri tjetrin dhe gjaku i Jezuit, birit të ti, na pastron nga çdo mëkat. Po të themi se nuk kemi mëkat, mashtrojmë veten dhe vërteta nuk është në ne. Po të rrëfejmë mëkatet tona, Perëndia që është besnik dhe i drejt, do të na i falë mëkatet dhe do të na pastrojë nga çdo padrejtësi. Po të themi se nuk kemi mëkatuar, e bëjmë Perëndin gënjeshtar dhe fjala e ti nuk është në ne.